Ju përshëndes për zemërsisht. Unë jam Mehmet Rukisi. Të rrit, pasin jetë gjatë e të lumë. Ose misia juj dhe ojtë qohtë për hajtë, qohtë me jetë gjatë e të lumë. Dorë zoti që kur mës të kemë vreke, nësë më të vokër, në gjithë më të shkëmë të para, ka forcimi misis, ka dashnia me shumë një tjetërit, se e ka forë të e berisha këtë fjorë, ka po petë dashnia një tjetërit, kur mës ju këzëni që keni të shka republika, pavarësia, këtëni, po kur të kemë dashni me një vend, misin me një vend, ka është me një të një vend, përparim ju në isimë, edhe herë për hajrë e urimë. Tora, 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 T
Muita. Për haja një kas njësi, për haja? Në tjeta. Hadhe ka një halë. Hajde, hajde. Ka u latë, bre? Jo, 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 Ramon. Hajde, hajde me zbi rëborë. Hajde me zbi rëborë, për haja një. Ramoni më mirë në Kosovë. Po? Mirë, po, Ramoni. Kalofi mirë.